Pra mund të shiqojmë që edhe Greqia, edhe Serbia, edhe Shqipëria kanë bërë një koalicion sekret, prandaj edhe ky ligji që ka kaloi në parlamentin e Shqipërisë ishte sekret që populli mos kuptoi se çka bëhet fjalë. Tani unë nga ta di, pa më e lexuar atë ligj, se bëhet fjalë për një huamarrje nga SBA-ja. Mund të jetë një huamarrje nga Izraeli. Mund të jetë një marrëveshje që të blehen armatime nga Izraeli. Mund të jetë që mjetet që mbrojtëse për aeroplanët ushtarak të Izraelit që planifikohet të parkohen në Kuçov në një rast lufte me Iranin apo me Turqinë, mund të jetë për interes të tyre. Pra si duket e kanë kapur kryeministrin e Shqipërisë, i cili tregon shenjat çmendurie mbas 30 vite pushtet dhe shiqen Shqipërinë si pronë private. Ju mund të shiqoni edhe çfarë atmosfere ishte në mbledhjen e Partisë Socialiste ku ministrat dhe deputetët ishin të pranishëm. Pra nuk guxon kërkush të flasë. Nuk guxon kërkush të flasë për shkak se është ai i cili i emëron ata ministër, është ai i cili i emëron ata deputet dhe mund t'i shkarkojë. Ju e shiqoni se çfarë papërgjegjësie ka. Pra drejtoreshe një postës Durrësit ka vjedhur miliona para të pensionistëve të varfër të Shqipërisë dhe nuk ka asnjë përgjegjësi. Asnjë ministër i cili e ka emëruar ata nuk jep dorëheqje. Asnjë ministër në këta 2 muaj proteste nuk ka dhënë dorëheqje. Pra mund të shiqojmë që jetojnë në një iluzion, kjo qeveri, dhe shqiptarët kanë mbetur me hall për shkak se e kanë sjellur ta quajmë në një njeri i cili s'ka asnjë afinitet me shqiptarëve. Tani unë nuk kam folur, po ta shfrytëzoj rastin që neve na kujtohet që në kufirin e Shqipërisë i kthyen deputetët shqiptarë të Maqedonisë gjatë hyrjes së tyre në Shqipëri, dhe të cilët u prezantuan me pasaporta diplomatike dhe i mbajtën 1 orë në kufi. Pra cilën e mbajtën aty në kufi, koordinatorin e grupit parlamentar të shqiptarëve në parlamentin e Maqedonisë. Ajo i bie njëjtë sikur ky Taulan Balla, i cili është kryetari i grupit parlamentar, gjatë tentimit të tij në Kosovë, të ndalohet nga policia kufitare e Kosovës, të maltretohet në atë nxehtësi të mbetet për 1 orë të pres. Pra e njëjta ndodh me atë. E kemi rastin kur një grua e Kosovës ju ndalua u shpall non grata për 15 vite që mos të hyjë në Shqipëri. Pra edhe njeri edhe vepra penale kur kryen, mbas 5 vite shfihet ajo vepra penale nga regjistrat penal. Pra këta e kanë bërë 15 vite. Pra nëse ajo ka bërë në një incident, ta marrim hipotetikisht, ajo duhet të mos lejoj për në 15 ditët e ardhshëm, apo hajde 6 muajt e ardhshëm, po pse 15 vite? Kjo tregon se këta nuk kanë asnjë lidhje me shqiptarët. Dhe sa më shpejt që të ndryshoj, kjo qeverisje dhe ky sistem do të ishte më mirë. Mirë, po problemi ku është? Problemi është se nuk ka opozit në Shqipëri. Pra mund ta shiqojmë se si kalojnë ligjet në parlamentin shqiptar. Pra kemi një opozit të shitur, të kapur nga pushteti, pra kjo quhet opozite kontrolluar. Opozita në parlament ka mundësi që t'i bllokoj ligjet të kalojnë. Si mund t'i bllokoj? Nëpërmjet fjalimeve të gjata, ka mundësi që të jap amandamente për ndryshimet të ligjit në fjalë, apo projekt ligjit që propozohet aty. Mirë, po ato çka ndodhin, çka bëjnë, ata kanë zgjedhur një taktik, fjala se ne nuk marrim pjesë, apo neve nuk na pyeti dikush, po pa shpinë ata bashkëpunojnë. Është e qartë se opozita e Shqipërisë është e kapur, dhe kjo ka sjellur që në Shqipëri të ketë një pushtet autoritar. Mirë, po edhe kjo i ka pasojat e mëdha për shkak se kryeministri Edi Rama i ka marrur edhe gjithë komunat, i ka marrur, kuptohet, shumicën mbi 83-4 deputeti ka shumicë absolute, dhe gjithë drejtorit është gjatë kohë në pushtet, policinë e ka në krah të ty, dhe
shumë kur ka njeri shumë pushtet, atëherë se humb realitetin me popullatën dhe humbja e realitetit do të sjellë që një ditë njerëzit do të ngrihen dhe si duket janë ngritur, mirë po ju mungon ideologjia. Besoj që të largohen ata që kanë kapur protestën, për shkak se ata janë të shitur dhe bëjnë vetëm propagandën e fjala Bashkimit Evropian, e fjala të NATO-s, t'i hekin flamurët Amerikan prej aty, t'i hekin flamurët e Bashkimit Evropian, ta mbajnë flamurin shqiptar dhe përfaqësuesit të jenë njerëz dinjitos, njerëz me vlera, njerëz që e respektojnë fenë e tyre, për shkak se Shqipëria është me shumicë muslimane dhe nuk mund një qeveri islamofobe, apo ata që pretendojnë aty përpiqen që t'i largojnë muslimanët të cilët dolën me parulla që Shqipëria nuk i shitet Izraelit, që çifutët të largohen prej Shqipërie, dhe Edi Rama është të çifut, dhe duhet t'i largojmë cionistët nga qeveria e Shqipërisë dhe vetëm me këtë ideologji mund të kthejmë një qeveri kombëtare dhe një të ardhme për Shqipërinë me shqiptarë si të Shqipërisë, po ashtu edhe të Maqedonisë dhe Kosovës dhe ta zhvillojmë turizmin në Shqipëri dhe t'i largojmë të gjithë narkokartelët nga Shqipëria, për shkak se e ka shndërruar kjo qeveri Shqipërinë në një narkoshtet. Pra dhe nëpërmjet kasinove, pra parat e taksa paguesve, sikur ishte rasti i drejtoreshës së Posës, i ka harxhuar të gjithë parat në kasino. Dhe kasinot i kanë çifutët. Pra besoj që brenda të reflektojnë ata që ka dalin në protest dhe të kërkojnë që Shqipërinë ta marrin njerëz me vlera të vërteta dhe mos mashtrohen nga vizionet e Ramës se do të hymë në Unionin Evropian, për shkak se të gjitha ata janë gënjeshtra, janë mashtrime, ashtu sikur gënjenin se nëse hymë në NATO, Shqipëria do të përparone shumë, standardi jetësor do të rritet, e njëjta vlen edhe për Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian do të shpartallohet së shpejti, janë në një krizë të madhe ekonomike. Fillimi i luftës në Rusi-Ukrainë e ka shkatruar ekonominë e Gjermanisë. Ata e mirnin gazin metër kubik në 12 euro, tani e marrin në 60 euro, pra 5 fish më shtrenjtë, dhe si pasojë e mungesës së energjisë apo rritjes së kostos për prodhim, është shkatruar industria e Gjermanisë dhe do të vinë atje në pushtet parti tjera, të cilët do të refuzojnë antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si në Francë, si në Gjermani. Shqipëria nuk ka të ardhme në Bashkimin Evropian. Shqipëria ka të ardhme që të ketë miqësi me shtetet e Ballkanit dhe të ketë marrëdhënie të mira si me Perëndimin dhe lindjen.